10 hektar tokë në komunën Sakran dhe Frakull po përfundoj në shtratin e lumit Vjos. Gjatitve të fundit, lumi ka gryrë si përfaqe të tëra toke, duke shtuar shtratin e ti dhe duke zvogluar rjedhimir si përfaqen e tokës që fermerët ka në pronsi. Ata tregojnë se gjatë një muaj, Vjosa ka përparuar në apsira të mëdha si pasojë e mungesës e pritave lumore. Si pas fermerve edhe disa prita të ndërtuara që gjatë periudës së komunizmit, tashmë janë shkatruar. Gjendja është tepër alarmante. Unë këtu në këtë tokë kam mbjell 3-2 lym pemë, na 3-2 lym 700 metra mi ka ngren lumi, dhe kjo pjesë as e shkombesuar, paguaj taksën e gjitha gjërat. Pushteti vendor, se çka ka bërë, nuk e dim, se e ka quar në instancat e larta, se nuk e ka quar, kjo është detyra e tij, ne kemi për detyrë ta informojmë. Neve kemi 1 hektar e gjysmë tokë këtu dhe gjithë tani neve të paktën na shngren mbi gati 1 hektar tokë. Zonat më të rrezikuara janë edhe tokat pranë fshatit Varibob, ku gryrjet kapin një sipërfaqe prej 10 hektar tokë, por edhe në zonën e Kashishtit. Nga ana e bordit të kullimit prej disa vitesh, është dërguar në ministri një projekt për ndërtimin e pritave lumore, por ende në terren nuk ka filluar ndërtimi i tyre.